Liderët e vendeve të bashkimit evropian do të mblidhen në mbrëmjen e së hënës në Bruksel në përpjekjen e parë për të arritur një marrëveshje për emrat e rinj të krerëve të institucioneve të BE-s. Komisionit Evropian, Këshillit Evropian dhe emrin e ri në pozitën e përfaqësuese të lartë të BE-s për politikën e jashtme dhe siguri. Ky do të jetë takimi i parë liderëve evropian pas zgjedhjeve të mbajtura në vendet anëtare të BE-s në datën 6 dhe 9 qershor. Rezultati i zgjedhjeve do të reflektohet në emrat të rinj në kryet e institucioneve europiane. Kandidatura e shefes së deritanishme të BE-s Ursula von der Leyen është e sigurt, por tani liderët e vendeve të BE-s janë në kërkim të emrave të rinj për pozitat që kanë mbajtur Charles Michel dhe Joseph Borrell. E vetmja kandidaturë e sigurt është ajo e Ursula von der Leyen, e cila synon rizgjedhjen për një mandat të 2-5 vjeçar në kryet Komisionit Evropian, institucionit ekzekutiv të Bashkimit Evropian. Gjasat që liderët të dakordsohen për kandidaturën e saj janë të mëdha duke marrë parasysh që ajo është prej Partisë Popullore Europiane. Pasi liderët e BE-s të votojnë për kandidaturën për udhëheqje të BE-s, propozimi më Von i shkon Parlamentit Evropian, i cili duhet më pas të miratoj apo refuzoj këtë propozim. Nëse konfirmohet kandidatura e Ursula von der Leyen, atëherë kandidatët për udhëheqje të Këshillit Evropian dhe për pozitën e përfaqësuese të lartë për politikë të jashtme dhe siguri duhet të jenë prej radhëve të socialdemokratëve dhe liderëve evropian. Roli i presidentit të Këshillit Evropian është të kryesojë takimet në nivel të liderëve të BE-s dhe të përmirësojë punën e Këshillit Evropian. Përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri ka rol të dyfisht. Zyrtari që bank të pozitës, njëri prej nën kryetarëve të Komisionit Evropian dhe ka rolin e kreut të diplomacisë evropiane. Ka spekulime të ndryshme për politikanët që do të zvendësonin Michel dhe Borrell në këto pozita. Emrat që kanë shanset më të mëdha në këto poste sipas informacioneve jo zyrtare është ai i kryeministrit të Portugalisë António Costa për pozitën e presidentit të Këshillit Evropian dhe ai i kryeministres së Estonisë Kaja Kallas për pozitën e kryediplomatit të BE-s. Megjithatë, nuk dihet nëse liderët e BE-s do të dakordsohen për këto emra. Në rast se nuk arrihet një marrëveshje, mundësia e radhës për të diskutuar këtë çështje është samiti i rregullt që do të mbahet në datën 27 dhe 28 qershor.